Шейнтори и Дитос. Të ndëruar dhe juës të radio në gjadhja për shëndetje. Si çdo ditë së bashku, do të lexojmë librin e Sinaksarit ku do të njohim jetën e shenjtorve që ndërrohen sot nga kisha jonë e shenjtë ortodokse. Më 19 të këti muaj, kremtojmë kujtimin e martirit të shenjtë dhe të lavdishëm Patriku, episkopi Prusës, dhe i shokve të ti, Akaqi, Menandri dhe Polieni. Ishte episkopi Prusës në Bitini në kohën kur Prokonsu dhe Iul donte që adhurimi i idhujve të mbretëronte. Gjykatësi pasi shkoi në burime ujrash të nxehta, që ndodheshin diku rreth qytetit, për të sakrifikuar perëndi mjek, Asklepiosit dhe gruaja e tij Igia, thirri Patrikun dhe donte t'i bënte të njohur atij virtytet shëruese të këtyre ujrave, falë për kujdesje së këtyre perëndive. Peshkopi shenjtë ju përgjigj se perëndia, i cili krijoi botën nga dashuria për njerëzit, bëri ujin dhe zjarin që asgjë të mos i mungonte. Ai ndau dritën nga errësira, zjarin dhe ujin që janë mbi sipërfaqen e tokës, nga zjarri i gjehenës dhe uji i akullit të tartarëve që gjenden në tokë, të përgatitur si dënim për perëndit paganë të rrem. Kur zuri në gojë dhe dëshminë e martirit të shenjtë pion, Patriku shtoi se ai vetë ishte dëshmitari i atij zjarri që del nga toka, gjatë shpërthimit të vulkanit Etna, i quajtur ndryshe nga të vjetrit si goja ferit. Peshkopi Napolit Stefani kishte organizuar atëherë një litani dhe lutjet e popullit kishin mundur të ndalonin llavin që kërcenonte qytetin. I irrituar nga këto fjalë, Iuli urdhëroi ta lidhin Patrikun në ujra të nxehta, nëse do ta ruante perëndia e tij. Por uji spërkati ushtarët, të cilët u dogjen mizorisht, ndërsa Patriku qëndronte i paprekur. Prokonsulli urdhëroi ta nxirrnin dhe t'i pristin kokën. Shenjti ngriti duar drejt qiellit, si një lutje të fundit. Falenderoj Zotin që kishte dhënë këto ujra shëruese për shërim të të drejtëve, dhe pasi tha amin, u gjunjëzua dhe u pre koka bashkë me tre rrëfyës të tjerë, Akakin, Menandrin dhe Polienin. Në të njëjtën ditë është dhe kujtimi martirit të shenjtë Akosuli. Shën Akosuli ishte i krishter nga Hermopolis në Egjipt dhe nxorën para qeveritarit Romakariani në kohën e përsekutimit të Maksimianit. Qëndroi pathyeshëm ndaj lajkave dhe kërcënimeve dhe pasi e ngarkuan me gurë të rëndë në qafë, e dojën të gjallë. Së gjithashtu është dhe kujtimi martirit të shenjtë Kirjania. Kujtimi martirit të shenjtë Theotimi. Kujtimi 13 martirëve të shenjtë të mënastirit të Kantaras në Shqipro, Joani Gumen, Kononi, Varnava, Genadi, Gjerasimi, Gjermani, Theuktisti, Jeremia, Josifi, Marku, Kirili, Theognosti dhe Maksimi. Rëdh vitit 1228, dy asket Joani dhe Kononi, të cilët kishin ardhur nga mali shenjtë Athos, arritën në Shqipro, i cilja soko ishte në mpushtimin latin. Pasi që ndrua në manastiret e famshme të Maheras dhe të Krisostomit, ata u vendose në manastirin izoluar të Hylindeses të Kantaras. Virtytet dhe betejet e tyre asketike u njohen nga gjithë populli, i cili shkonte drejt tyre si të burimi me ujë të gjallë. Kryepiskopi latin i Lefkosis, Efstrongi, nga frika se mos fama e tyre do të turbullonte planet që kishte, dërgoj dy lajmetar në manastir,
që ti nënshtronte murgjit e shenjtë. Meqen se këta u përpoqen t'i bindin se liturgjia hynore duhet celebruar me bukë pa maja, Ioani propozoi që palët të celebronin me vete liturgjinë dhe pastaj të dyja të hynin së bashku në një furrë, që zjarri të tregonte se cili ishte besimi i vërtet. Por latinët nuk pranuan dhe e braktisën manastirin. Të 13 etërit atë natë u lutën dhe të nesërmen në mëngjes u nisën për në Lefkosi. Rrugës populli rente pastyre që të merte bekimin. Me të marrë vesh ardhjën e murgjve, Evstrogi i thirri në prani të oborit e tij madhështor. Ioani Kononi dhe shoket e tyre i hodhen poshtë argumentet e latinëve me fjalët e etërve të shenjtë. Dhe duke mos ditur se çfarë përgjigje t'u jepnin, kryepiskopi urdhëroi t'i fshikullonin dhe më pas i burgosi. Për 3 vjet duruan me qëndrueshmëri dhe besim të Perëndia, burgimin e ashpër. Ku sheshin me bukë, duke urrahur vazhdimisht nga rojet. Ishin të patundur ndaj propozimeve që u dërkonte her pas her kryepiskopi. Në fillim të vitit të dytë nxorën para kryepiskopit, i cili më pas i dorëzoi të gjelatët. Theognosti ishte i pari që mori kurorën e martirizimit dhe më pas ia dogjën trupin e zjarr. Vitin e tretë, etërit e shenjtë nxorën para inkuizitorit Andrea, ndihmës i Evstrogit, i cili kishte marrë urdhër që t'u jepte fund këtyre rebelve. Ata ju përgjigjen me një zë se ishin krenar të refenin besimin ortodoks, që shpallën profetët, që apostujt predikuan dhe që etërit e shenjtë përcaktuan. 3 ditë më pas i thirrën në gjyq në praninë të rikut të parë mbreti latin i Kipros, i cili dha lejen Andreas që t'i dënonte si të donte. Atëherë gjelatët lidhen këmbët e shenjtorëve me 12 kuaj, të cilët i lan t'i vraponin në rrugët të qytetit, duke tmerruar të krishterët ortodoks. Përfundimisht trupat e tyre i hodhën në zjarr. Dërsa Ioani lutej në mes të flakëve, e qelluan në kokë me një çmag. Por ai duke rënë, e shoi zjarrin. Gjelatët ndezën një zjarr të dytë, ku hodhën sandëket e trupat e shenjtorëve, bashkë me kockat e kafshëve, dhe më pas hirin e shpërndan. Pa kohë më vonë, Andrea u bë episkop i Avilas në Spanjë, ku u dogji gjallë, ndërsa dremiste pranë gjakut të tij. Në të njëjtën ditë është dhe kujtimi i atit tonë të ndëruar, Korneli Komelit. Kujtimi Shën Dimitri Donskoj, princi madh i Moskës. Kujtimi i atit tonë të shenjtë i gati Vologdës, Çudibërës. Ky shenjtor ishte biri i princit të Ugliçit dhe u quajt Ioan e pagëzimin e shenjtë. Kishte karakter të butë dhe të matur dhe jetoi në paqe me familjen e tij deri në moshën 13 vjeçare. Në vitin 1490, princi i madh i Moskës, i zemëruar kundër të vëllait Andreas, e futi në burgun e Preyaslavit bashkë me 2 bijtë e tij. Princi Andrea vdiq 3 vjet më vonë dhe 2 vëllezërit e rinj u transportuan në burgun e Vologdës. Ioani ngushëllon të vëllain e dëshpëruar me këto fjalë: mos u hidhëro nga ky robërim dhe nga këto vuajtje. Perëndia e frymëzoi princin e madh të si dhe kështu, që ne të kemi dobi për shpirtrat tan. Dhe realisht, ai na shpëtoi nga kotësia e botës. Le t'i lutemi Zotit, që të na dërgoj mëshirën e ti, që të duroj me gëzim sprovat në emrin e ti, dhe të qlirojmi nga vuajtjet e përjetshme. Princi Ioan mori hirin e dërmimit të zemrës dhe paqen e shpirt. Jetoi 32 vite në izolim dhe dha shpirt në moshën 45 vjeçare, më 19 maj të vitit 1522, pasi u qet murg me emrin Ignat. Kujtimi të ndëruarëve Korneli dhe Abrahami i ishullit Palej. Shën Korneli ishte murg në manastirin Valam, pasi e la manastirin për dashurin e betejave asketike. U nis drejt detit të bardh, drejt Filandës, duke kaluar shumë rreziqe vdekje prurse.
ati a indriqoj paganet atyre krahinave verjore me predikimin dhe shembulin e ti, dhe me pasu vendos në ishullin e palejt. Por shumë shpejt njerëzi që kërkonin të shpetonin shpirtin i shkuan pran, dhe shenjti ndërtoj për ta një kish kushtuar lindjes së hylindësës. Mori detyren e igumenit dhe për të lutur, mbyllej në një shpell që gjendej anës malit. Atje u gjykua i denjë për shfaqjen e shpëtimtarit, i cili mbante një kryq në dorë dhe bekonte manastirin. Pas këtij vizioni, Shën Korneli nuk donte të braktiste shpellën dhe pasi caktoi dishepullin e tij Abraham si igumen, jetoi mbyllur deri në fjetin e tij të lumur në vitin 1420. Lipsani i tij u gjeti paprishur, po ashtu edhe trupi nxënësit dhe pasuesit e tij Abraham. Oso gjithashtu është dhe kujtimi të ndëruarit, Sergji Huktovit. Shën Sergji ishte morigjin nga Kazani dhe mori emrin Stefan në pakëzimin e shenjt. E ndëronte së tepërmi jetën murgërore, por rekonsideronte veten të padenjë dhe për këtë arsye kaloi jetën duke bërë pelegrinaxhe. Vizitoi të gjitha vendet e shenjta të ortodoksisë. Gjatë rrugës ushtroi ashpër në kreshëm të rrept dhe flinte ulur. Fitoj me këto dhurata shpirtërore, atë të lutjes së vazhdueshme, të larg pamësis dhe të mrekullive. Në fund të këtyre pelegrinajëve, veshi skimin murgërore në manastirin e Huktovit, në vendin e Novgorodit në vitin 1603. Fjetin e paqe me Zotin, më 19 maj të vitit 1609, në moshën 79 vjeçare, pas 50 vjetësh jetë asketike. Lipsani i shenjt prehet në kishën e mbrojtjes së hylindësës në manastirin e Huktovit. Me ndërmjetimet e shenjtorëve të tu, o Zot Jesu Krisht, më shirona. Amin. Ndoqët, shenjtorin e ditës.